Parimi i hatashëm, një farë lloj, po do të do të përfundojë kjo kismet. Po, cili do të jetë në njëfarë forme qëndrimi i Lidhjes Demokratike? E kemi disa procese mjaft të rëndësishme për vendin, marrë parasysh që qysh në seancën e radhës mbase do të diskutohet për buxhetin. Ë si si do të veprojë? A do të merr pjesë fillimisht në seancë, në seancën e buxhetit Lidhja Demokratike dhe a do të votojë pro që të kalojë buxheti? Ne do të bëjmë opozitë aty ku duhet me bo opozitë dhe do të përkrahim çdo vendim që është mirë për jetën e qytetarëve. Teknikisht kjo i bjen që shumicën e vendimeve tyne duhet me i kundërshtu sepse janë të dëmshme, po aty ku nevojitet ndihma jonë, që është për të mirë të të shtetit, për sovranitet, integritet, për gjana të tilla normal që kemi me përkrah. Cilëndo qeveri që bën punë të mirë për për Kosovën do ta përkrahim. Nesër mbledhemi në mëngjes grupi parlamentar dhe vendosim për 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 gjanat e mëtutjeshme sepse ishte një ditë pak e gjatë. Ë kjo, kjo për sot. Mbase këtu do të vendoset edhe për ë atë që propozoi sot Partia Demokratike që ka të bëjë me ë me gjykimin në Hagë, procesin në Hagë, një rezolutë, a do ta përkrahni, a do ta votoni? E shohim nesër se do të vendosim sepse ende s'kemi bisedu, ë nuk nuk kisha mujt me përgjigj sot. Për fund, nuk muj pa të pyet, ë Është diskutu shumë çështja e presidentit. A ka votë Lidhja Demokratike për Vjosa Osmanin edhe për një mandat si presidente? Nuk e di sepse nuk është e propozuar. Tash për tash nuk kemi, nuk muj me u përgjigj për diçka që nuk dihet. E propozuar në njëfarë forme, e ka tregu që do të jetë përsëri. Po nuk i takon asaj me e propozu. Kur vjen propozimi ne e përkrahim çdo kandidat i cili është ka kemi një marrëveshje politike me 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 partitë, nëse ka marrëveshje politike e përkrahim, nëse s'ka nuk e përkrahim. Nëse nëse jo në tanësi si grup parlamentar personalisht si si Ermal a ki votë për Vjosa Osmanin? Ja ndëgjo unë nuk kom hi n'politikë me bo hero edhe me bo që unë e bëj, unë kom hi n'politikë me një parti politike, Partia politike e ka një grup parlamentar, është grupi parlamentar ma demokratik, ku diskutohet brenda tij, ku debatohet, ku ka kundërshtime, po në fund kemi me dalë si një grup i përbashkët me vendime edhe me veprime të përbashkëta. Parlamenti nuk është një vend ku ti me me tregu hero, është grupet parlamentare mbi të cilat puno, ku punohet veprime të caktume. Të mbajta gjatë, po insistoj edhe për herë të fundit edhe një pyetje. Është mjaft e rëndësishme edhe marrëveshjet ndërkombëtare, kryesisht plani i rritjes së Bashkimit Evropian janë miliona euro që presin Kosovën ose miliona euro që janë të pezulluara. A jeni pro që të votohen këto marrëveshje ndërkombëtare në mënyrë që Kosova të përfitojë janë 882 milionë euro që mbesin pezull tash e një kohë? Çdo marrëveshje ndërkombëtare që për të mirë për Kosovën kemi me votua, kemi me përkrah, në fakt kemi me fuqizu. Këta e kanë lënë, e kanë shti venin në sanksione, e kanë prish shumicën e, e po të them ashtu, bashkëpunimeve ndërkombëtare dhe edhe kanë qenë të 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 tmerrshëm diplomaci, kështu që duhet me ndihmu na që kjo me u me u rregullu me aq fuqi që e kemi. Po që se këto marrëveshje janë të mira.